nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ne po jemi së bashku në takimin tonë përditshëm mesazhi i Ungjillit të ditës. Jemi në datën 22 qershor dhe kisha janë ortodokse në afër lexojmë nga Ungjilli sipas Mateut kapitulli 7 vargu 21 deri në vargu 23. Të përqendroj vetëm në një varg vargu 21 ku na thuhet nuk do ty në mbretërinë e qiejve kushdo që më thot Zot Zot, pra ai që bën dëshirin Atit tim që është në qiej. Pra, Zoti Jezu Krisht kërkon na thot se në mbretërinë e qiejve nuk do hyjnë vetëm ata që thjesht besojnë se ka një Zot ose dhe thresin emrin e Zotit. Pra, siç e thresim ne të krishterë ortodoks, Zoti Jezu Krisht biri Perëndis mëshiron mua mëkatarin. Patjetër që është një kusht i panegocueshëm që njeriu duhet të besojë, siç na thuhet edhe tek Ungjilli sipas Joanit në lidhje me besimin. Jesu ju përgjigj e u tha atyre, kjo është vepra Perëndis, që ju të besoni në atë që ka dërguar ai. Dhe, përsëri të Ungjilli sipas Joanit thuhet ka shumë dësh i Zoti botën që dha birin e tij që kushdo besoj tek ai mos të mbas, po të ketë jetë përjetshme. Por nuk mjafton vetëm të besosh dhe të rrasësh në emrin e Zotit. Në qoftë se ne lexojmë tek letra e apostull Jakovit, ai na thot shumë qartë se sa e rëndësishme është besimi bashkën me veprat. Dhe shkoni që na thot apostulli. Çdo bi ka vëllezër e mi nëse dikush thot se ka besim por nuk ka vepra, a mund ta shpëtoj atë besimin? Vazhdon dhe thot, ti beson se ka vetëm një Perëndi. Mirë bën. Dhe demonët besojnë dhe dridhen, por a dëshiron të njohësh njëri bosh se besimi pa vepra është i vdekur? Pra, të dashur më Krishti, nëse ne duhet të shpëtojmë dhe Perëndia t'i dëgjoj lutjet tona, patjetër e para duhet të jetë besimi. Besimin në emrin e Zotit tonë Jezu Krisht, por ky besim duhet të shoqërohet edhe duke bërë porosit e Perëndis, vullnetin e Perëndis. Dhe kush janë këto porosi, ky vullnet i Perëndis? Patjetër e kemi tek libri i Eksodit, janë 10 porosit që Perëndia nëpërmjet Mojsiut ia dha popullit Izrael, por këto porosi, të cilat u përmbushën nga Krishti dhe u përsosën nga Krishti, janë edhe për ne krishterët. Pra, ne nuk do të kemi një Perëndi tjetër përveç Perëndis Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Ne nuk do të adhurojmë asgjë që është ill, që është e ndarë nga kjo Perëndi triadike, pra në shëmbullimi të një Perëndie të rrem. Neve nuk do të përdorim emrin e Zotit në përgoj kot. Neve duhet të respektojmë ditën e diel. Po ashtu, ne duhet të nderojmë prindrit. Po ashtu nuk duhet të vrasim, nuk duhet të shkelim kurorën, ose të bëjmë kurvëri marrëdhënie jashtë martesore, ose nuk duhet të vjedhim, nuk duhet të bëjmë dëshmi të re me kundër të afërmit, dhe nuk duhet të lakmojmë. Këto janë porositë e Perëndis, që vetë Zoti Jezu Krisht i përmbushin jetën e vetë, si thash, por dhe ai na i dha këto për t'i bërë në mënyrë më të përsosur. Prandaj, të dashur më Krishtin, duhet kemi besim, duhet kemi edhe vepra. Dhe në qofë se neve dështojmë në zbatimin e porosive të Perëndis, ne nuk duhet dëshpërohemi, për sëri ne duhet thrasim emrin e Zotit me pendim dhe me rrëfim, si që për sëri në thot dhe apostull Jakovi në letrën e ti, rrëfeni shkelit njëri tjetrin dhe lutuni për njëri tjetrin, që të shërohen, shumë forcë ka lutja të drejti kur bëhet me gjithë zemër. Prandaj, kështu të dashur më Krishtin, mos mendojmë se thjesht duke pasur një emër Kristo, Maria, Gjergj, Dimitri ose diçka tjetër, ose thjesht duke ardhur nga një tradicion i krishterë ortodoks, duke u mburur me bëmat e prindërve, gjysheve, stërgjysheve, ne themi se do shpëtojmë. Jo, Zoti nuk na i dëgjon lutjet kur neve thjesht thresim në emrin e Zotit ose jemi pjesë e një tradicioni, por kur neve besojmë dhe zbatojmë në jetë porositë e Perëndisë. Atëre, ky është një besim i gjallë, i vërtet. Ndryshe, një besim pa vepra, pra pa zbatuar porositë e Perëndis, është një besim i vdekur, edhe ai nuk të shpëton, prandaj dhe Zoti thot, nuk do të hynë në mbretërinë e qiejve kushdo që thot Zot, Zot, por ai që bën dëshirin Atit tim që është në qiejt. Mendoj që këtu pra ta mbyllim dhe takimin për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.